Se don shoshnia me Gandinën Toskën, një dashuri e madhe që ne kemi për ty, këngëtare nga Elbasani, që sapo ka publikuar videoklipin e saj më të ri, Ti Shqipëri në Najon. Do ulemi me vallën e Që se don shoshnia te grupi, hajde Gandina! Hajde, Egla, hajde! Grupi plot me gota sot, thash. Shumë të duan gota më një Egla, ha? Sa e omël që jemi. Kam më mirë se çuna, normal që do të dua. Po ke rapi, un po ikemi u pa shumë. Jo, jo. Ku do ikësh ti ore? Po ti s'na thonë shok of like. Ulur aty. Ja ku jam unë aftë. Ja si mishka me sdiam, is për të shkë. Jo, sa kohë mund. E ka gjetë jamin e vet ai. Mbyllet kapitull. E amore, un mendoj, mos ta ngacmo më. Un mendoj si kjo këngë është si muzikën më e bukur për shqiptarët. Po të vjen nga Italia komplimenti. Po, nuk jam persona interes. Nuk jam muzikiste, nuk kam veç muzikore, por realment komplimenti. Dua të di zemra, çfarë ke po jetuar ku ke kontuar brenda flamurit plot me zjarr? Një super eksperiencë mendoj. Po. Kjo duket shumë bukur, por kam po jetuar një bllokim ushqyrish. Çfarë të kemi? Ja dioksidi karboni që mund të jesh 2 javë të tëra që të nxirrja. E po ja, vjen dashë se. Bëse se kokolitesh e kokolita e zi, kështu ë? Po po. Ka qenë super super show, stupendo. Brava, një aplauso. Faleminderit. Tani. Po.
Duke qenë se ti, kompozitori jot është Edmond Rapi. Për gjithë ata që nuk e njohin, është vllai i Salcano Rapit. Ka qenë, ka qenë. Ka qenë mori një herë do të Salcano. Se njerëzit e njohin Salcano. Po ja ikla. Ne prezantimin e Salcano në mëritur. Është vërtet kur thuaj Salcano vllai Mondi, po ti thuat Mondi vllai Salcano. Po, po, po Mondi. Ai të don shumë të kaspikatur, domethënë trajnohesh gjithkohës me të. Pse nuk bën një bashkëpunim ai me Salcano? Se dhe ti ke një sens humori fantastik, edhe humorin ta bëni bashkë, edhe këngën ta bëni bashkë. Pse nuk e bëm këtë gjaj? Jo, po ti të puna për humor. Është plaka këtu. Plaka. Ti mirë humorin. Ti diesh, ti diesh. Po ti ne nuk njohim Anglatinën në këtë aspekt. Po, Salcano në të lëmë të qetë se me kërci, me aktri, me prezentim. Kështu që mos ti fusim barë dhe këngë. Po, e drejt, e drejt. Duhet të bëjë më së mirë. Më së mirë, po e bëna i zahe pas e këndo me Fjoral, po në kështu që... Që Marjana, ti që ti bështi? Egla, ti do të uash vetëm ka që dua burë. Ajtë. O ma... Po shpirti mamit. Na ko mas po martohem. Ta qenë mami të burin, hiq mos u mërzit, hiq fare. Thu edhe njërë të keqen mami? O ma, dua burë. Dë burë? Po. E të keqen, po e boke mirë është i mirë. Po normal. Kjo është një nga skeqet umoristike, Marjana, që ti ke realizuar në vitet 95, 96. Në fakt, ky material ishtë, quhet Nusja me gazetë, Mehmet Bega. Nusja me gazetë, po. Në fakt, ishtë si material që në nuk do të abonim, sepse nuk po ecte. Ndërko, unë kujtova gocën e fantocit, që ose... A, po, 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 po. Papa, së rokua, papa. Sa fukë e imitonë. Edhe imitova atë dhe do një materiali shumë. Kjo ka qënë historiati materiali. O, sa mirë. Gërësa në do të ndrynë pak vëndet në e të, zë da fërën pak... Që që do përshkjë? Kjo më vetë është e pikë. U të zë vëndin ty. A, më në zeje. Zeje më gërësa, në vëtë të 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 Se... O, do t'a qëj, nuk e di, me puntatat e gjata. O, bo, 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 bo. Asa, mirë. Po, e vinë shke për në të nënë? Ja, së me e të rada. Do më ka të Graciano. Se kështë më... E gja, së vada. Ne të dy e duham shumë, po dhe kam bindë dhe shumë të lëshikues, artistën e madhe të skenave shqiptare, pare Shqipi Simako. Yes. Unë isha dhe të gjlajgjë ku bëndona jo, po për disa arsua jo nuk preferoj të dilte në ekran, ty të kanë thënë gjithmonë. Pare Shqipi Simaku, në mënyrën se si ti interpreton edhe në lukë, dhe i diku. Dhe unë e kam pas shumë qef dhe e kam, dhe mësëm. Mënyrë qef mund të kishti, për punda është, a i këno këngët e saj? Suada, Marjana, Diteja, a ja marrë një herë nga këngët e saj dhe pas saj? E vetë njësa. Hajde, hajde, një, dy, tre. Kushta freskon, balin ty, aman gocere. Të kam dashte, prap të du, aman gocere. Hej, hej, aman gocere. Një duar të një për kodin e për kodin. Hej, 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 hej. Sa e bukur je. Êshtë super tënë në fakt. Êshtë nga këngë më të buka. Ti ka realizuar para shumë vitesht, një nga kolazët e saj, që flinte në gjumë dhe tha, nuk e tja ta këndoja po jo, unë nja kërkova, unë do bëj lip-singun, se s'kam qënë të grupi i burave, dhe ti do e këndosh. Shpo shkon goca me kornar. Regjia, ne do jemi këtu në tavolin dhe ta këndojmë. Gjithë grupi. Hajde! Hajde, ndryshe këtë rad. Yeah.
shkasin një në si uni. Nuroj sa të vivisht, a e me të marë në shpi. Nësuq pa qa, por si vish, shkasin një në si uni. Nuroj sa të vivisht, a e me të marë në shpi. Por si vish ka si një në si uli. Nuk duroj sa të vivisht, a e me të marë në shpi. Nësuq pa qa, por si vish ka si një në si uli. Nuk duroj sa të vivisht, a e me të marë në shpi. Po si të duaj një gjithë ka qenë ku një lecetë e shëndrosha. Popullor, më kujton Afsa Zyberi. Një duaj të tjene shumë e madhe për të artit. Afsa Zyberi. Falimderit. Falimderit, ne u munduam të cilim sot pak nga parëshqivi si Maku, po ajo është pak rrasueshme. Falimderit dhe ty dhe atë më në rapit që risodhe të loj. Falimderit. Grupi vazhdojnë, po diteja po? Atër, Glantina shkon shumë shpesh në Dasma, pa ugësime familjare, në Vesime. E qanë, jo shkon shpesh. E ke sezonin gjithmonë super të bizi. Qëfar të ka ndodhër ndë një histori që mban mën nga qiftet e sa për martuara? Nga qiftet, s'kom kujtojt, po një që ka qënë si pikant, ka qënë babaj i vajzës që martohej. Unë vinë në Dasëm dhe i thëmë djemëve të grupi muzikor që është vajzë apo djallë që martohet, se flasë në një fjallë që thanë ato është vajzë, në mirë edhe ula. U më ngritë i zoti shpisi që është tradita në Dasma tona. Mi se erdhët në Dasma, në thatë, djali tim me nusën në djalit. Qikti nda të rashgojët edhe mu që ngella. Qa më thati, thashtë unë, thë po vajzë, kur ullë, se ishte afër nesh. Pritë pritë, thë që thashtë unë, thë. Qunin, tha, po mërë të gocën, thash, po shë qyshe po zonë. Qunin ka thënë, në basë të ndahë më babit. Gjithë për qyshë një gjithë sala, këpëto, thash, sa emocion pas ka pas babaj, sa një atronë se një. Po, kështë e di babaj, sa. Po, në mërë se ka pas emocione. Ikla, kam gjuna për qunat e Elbasanit që bin letë në dashuri. Po. A, më sugjeron t'i edhe syta ndej mua, po? Shishi! Po, Denisa, pas ka pasal me vetë! E, kërra, me Denisa! Dëse nuk je nga, nuk je ton Elbasan, nuk je nga Elbasan, s'ke lidhe me Elbasan. Jo, unë kam lidhe me Metropolit. Je nuse perfekte se Elbasan lik nuk i dun vajzat nga Elbasan, isa një dy ngelli ke nana kjo. I me. I me një dy ngelli ke nana. I me ti ke nana. Me nga Metropoj ati ke nana t'u me nejsh. Që kësë Elbasanet e? Do më nëska shanë sërë. Po pati meni për të nana. Po arro e nonën të sako dhe ti. Po edhe nonën dhe dhëndri dhe baba bashka ty. Familje dhe që jemi të nana dhe këto familjarët. Unë e di që ti nuk e vëla, por nëse do kisha, se që jeni vetë motra, doja këndoje po ka ishbukur këngën nëse për vëlanë? Gjo e sinqerë, të se me ndoni ju e pra edhe mërgjigjen. Jo të vërtetë, nuk e se nga kanë thënë që sa bukur, thash në base nga që nuk e kam një nëse vlajë, dhe këndo e ka ishë bukur, se po ta kisha. Unë atë vlajë të vëtë ale i panuse. Më Denisa, o Denisa ke pi sot tje? Jo, me të buja. Hati këzuar një me Bavaria. Hati këzuar. Sari ke nana. Ke nana. E gja, nëse ti nuk e ke marrë përnizime për vitën e ri, të si gjërit marrë është Bavaria ke dhe malko dhe palkoll, dhe nuk duhet mungoj në truje, sepse është realisht një nga birat më të mirë që eksiston në trej. Hajde, këzuar me birat Bavaria. Këzuar, këzuar, këzuar. Të ka 18 vjetorin. E pas që rastësisht më ka bërë sëpris ka lojë këtu dhe do thështë ti pse u preve së është lyë, është veshur, është bërë dhe mua më bërë shumë për shtypje. Happy birthday! Po Dajana? Të rëmë di që ju keni pasë rridhull këngë nga Aurela Gacës, sa dhe ndërkuve të këshu, tani ne duham të gjemi një akapella nga jo. O dhëndër ku vete kështu, o dhëndër ku vete kështu, po shkote nusja kam pakun, o zhete kë nusja kam pakun. Bravo e gja! Tani do të gjoj dhe dhe të këndosh këngën Nusë për Vëllan, cilë është thelbi i kse këngë që ta din dhe gosat të në tavolin? Se Nusë për Vëllan gëzojnë të gjithë shukupton, por ajo ka një tekst shumë interesantë.
që vazhdojnë kolazhi, dere e burrit është dere e rënd, nuk je më si te e të. Te kjo të më? Aaaa! Ishtë ja mamit, që që vazhdo këndo. Suata, nuk e tjetë asë një herë. Ajde, se ishtë të një këshu për 6 mujtë e burrit. Ajde, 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 ajde,